Ajër ka ushtruar dhunë ndaj teje. Në fillim gjëra të lehtë të vogla ishin, po kjo e rënda që ndodhi tani, domethënë. Si ishte e rënda? Ishte... Në mori gjëja që të më çonte në shtëpi. Dhe më çoj diku në pyll që më dënoj vend shumë rënd. Edhe kur them, mendoj se kur mundova të më thënë që i ka prej duarve ti, a thash nëse do të kisha ndenjur atje më shumë. Nështë atë sot së do të isha këtu. Bledi, çfarë ndjesie të krijon të dëgjosh gruan tënde që thotë ndoshta nuk do të kisha qenë këtu sot, po të kisha ndenjur akoma, nëse nuk do kishte shpëtuar prej teje? Nuk e di as vetë çfarë ndjesie ndjej, që s'ka që... Qëfar të shtyu të adhonosh kaj shumë njëri? Unë e thashtë të qëfar më shtyu. Inati? Aja kam të reguar, edhe e sajtë aja di shumë një arsyen. Lidi... Të rallë nuk ishte për shkak gjelozie, ishte thjeshtë një SMS-e që më erdhi në telefon. Nëse do të më kishte zënë me dikë tjetër, ja bëj halal, për ishte... për një diçka që s'duaj asë në bërtiste, jo të më ushtronë të dhunë, për diçka pa lidhje. Ti e denoncove. Pa. Qëfar të shtyu të tërheqër të denoncimin? Vetëm fëmijët, mendimin që fëmijët e mi e kanë babin në burg. Të fëmijët e tu e kanë mamin e dhënuar. Për hatër të fëmijëve bëhet... Për hatër të fëmijëve. Për hatër të fëmijëve bëhet çdo gjë, çdo dhe sakrifica. Kur për hatër të fëmijëve mundesh me dhënë edhe jetën... Po ti po jep jetën. A je lumtur në jetën tënde? E lumtur. Jam e lumtur që kam dy fëmijë. Po si grua? Jo. A ke menduar ndonjëherë ndarjen? Në ato momente që ndodhi ajo ndarjen, për disa ditë radhë ndarjen, do të thënë mendoja. Por prindrit e tu? Nuk din gjë, prej këti misioni të të marrë në vesh. Misionet të mbaroj, ti do shkosh në shpi. Po. Qëfar do ndodhë në shpi në tuaj? Se di. Unë e kam biseduar shumë herë me këtë. Në një moment duket si kur e kam harruar, po. Më ka harru i dotë. Nuk është diçka e vogë, një shpullë. Shuplaku. Për atë skena, unë i kam parë vetëm në filma. Pse nuk e kërkuar ndim? Ndim ku? Te... Te prindrit, te shoqatat.
Për të prindrit, nuk kam dashur të shqetësoj, të shoqatat, nuk e di. A keni biseduar pastaj? Jeni ulur si burrë dhe grua për të folur qetësisht me njëri tjetrën? Po, kemi biseduar, thash kemi biseduar këto gjëra. Po prap vjen një moment që mua ajo sken kthehet. Kthehet filmi mbrapa. Dhe nuk e harron dot. Dhe nuk e harroj dot. Ky do shumë kohë që unë të harroj atë që kam përjetuar. Duhet shumë punë për Bledin që unë të harroj. Më të gjithë dhe harrosh kur, po. Besoj që do duhet shumë punë që ta falësh, ta besosh. Po, ta falë plotësisht, po. Edhe ta besoj, ta mamë, plotësisht që... Fëmijët janë në djenit e zënë ka vetuaja? Ja, por kur ndodhi ajo, fëmijët ishin të vjera dhe vjeri. Dhe ky shkoj i mori, do është edhe për të më qetësuar mua të takoja fëmijët. Djali më ka parë të mërzitur, djali mamë ka parë të mërzitur, e kur është kthyer përsëri të vjera dhe vjeri tonte, me se s'bën të vinte të rrinte me ne. Ka thoshte nuk dua lotra, nuk dua asnjë gjë, dua vetëm të rri me mamin edhe me babin, me të dy bashk, e cilësonte, jo vetëm me mamin, vetëm me babin, po me të dy bashk. Diçka ka parandier edhe ai, po ta mamë si kupton gjërat është i vogël. Qarë po mendon, Bledi, kur dë gjonë rëfimin e Majlindës? Nuk e di, është vetë shpët më ndëmë për para. E di që kishë një diamant në dorë, dhe po me ikte, pa e kuptuar. Nuk di, është vetë shpët më ndëmë të për të. E di që jemi rritur bashkë, thuj që ajo ka kënë pa mbushur 14, nësë nga bosh, unë akoma pa mbushur 18. Dhe tani mbas 15-16 vitesh, ndodhin gjëra tila është e pa falu, e pa falshme, e di, këta e kuptaj shumë një. Nuk e di. Qëfar garancije ka Majlinda që nuk do ndodhin prapë? Aja di shumë një që kam... I kam thënë që s'kama të një, s'kama as të përtitur, aja e gjera tjera. Që një qip që s'merë të vesh për fjalë, është e koqë dhe e gjera tjera të merë të vesh. Prindrit e tu, Bledi, janë djeni të zënkave tuaja, të dhunës ushtruar? Qëfar të kanë thënë ata? Nuk është që kam biseduar shumë, jeshtë mamaja më ka thënë qështë. Ke bërga bimë nuk. Kur të ka thënë në i herë, thute, me linda jo, për të shka, qështë. Asë një jeshtë më ka thënë që jo, në një gjatë që i kam kërkuar. Dersa edhe unazës dhe martesis. E ke shqitur? E ke shqitur sepse ke luajtur në bëgjës? Po. Më jep një arsye. Po jo fëmijët, se fëmijët e një është një arsye që unë nuk e kuptoj. Më jep një arsye pse kjo grua duhet të kthehet me ty. Sepse e dua me shumë se gjithë kanë të bërë. Nuk besoj që ka ndonjë arsye më të madhe se dashuria. A mjafton? Duhet shumë, unë thash, Bledi duhet të punoj shumë në lidhje me këtë, që unë ta besoj tamam. Më falë Albana, Anile, mos më falë thjesht, më jep mundësi që ti të ndaj pranë, që ta vërtetoj me kohë. Nuk e më ajo që kam qenë përpara. Këtë e kam thënë shumë veta. Thjesht në qëndroj e pranë, asë gjemë atë.
Qa marrë dhe ne keni ju tani? Mardhënje, qa mardhënje? Burre grua, po. Si ke vyqen para asaj. Së është? Së është mu? Së është. Unë nuk dua që ti të intimidohesh nga publiku, nga fakti që jeni në televizion, nga fakti që ju shohin shumë njerëz, edhe të mos shprehesh këtij burri, këtij njeriu që ke përballë, gjithë zhgënjimin tënd. Sepse je zhgënjur, gjithë vuajtjen tënde, sepse ke vuajtur vrarjen tënde shpirtërore. Dhe gjithë pasigurinë që ti ke për të vazhduar një jetë me këtë njeri. Kam shumë frikë vetë dhe kam qenë e ndërgjeshme kur e kemi pranuar këtë histori që nuk do doja kurrë që programi pasi të përfundoj këtu të përkeqësoj gjërat për ty. Po nga ana tjetër shpresoj shumë që Bledi duke u vënë përpara syrit publikut dhe përpara përgjegjësisë morale, përpara publikut dhe përpara gjithë njerëzve që e shohin, përpara prindërve tu nuk do guxoj më ta përsërisi dhe kam zgjedhur të besoj këtë të dytën dhe prandaj doja që kjo histori të bëhej në program. Por unë shikoj që ti je prap shumë e pasigurt. Sigurt. Unë e vlerësoj edhe faktin që ky ka ardhur këtu për të më kërkuar falje. Se kjo s'është një gjë e vogël. Absolutisht. Në një vend si Shqipëria ku gjykohet çdo njeri që del në televizion, po. Sepse janë gati ata lubit e internetit për të dhënë mendimet e tyre të vujera. Nuk intereson kjo gjë, po. Thash, vlerësoj shumë faktin. Me Bledin e kemi diskutuar disa herë. Jo një herë, me mira herë. Që jo vetëm të më preki fijen e flokut. Bledi e di shumë mirë. Por edhe të më gënjej për gjënë më të vogël. Unë si a falë, atëherë maron shdoj gjë, Bledi e di. Po jo për këtë gënjështë. Nuk po them se gabime kam bërë edhe unë. Kam gabuar edhe unë. Qa gabimi ke bërë ti pashë sot? Po prap kam e qërdorë. Cili është gabimi që ke bërë ti? Njërës jemi dhe gabojmë. Prap. Kur kam thënë më falë, kam mbaruar ajo punë, po cilat janë kushtet e tua për tu rikthyer? Ne të rikthyer jemi. Por që të marrdhënia të jetë ashtu si para kësaj do vije. Unë s'dua vetëm të më gënjej dhe nuk dua të më preki më me dorë. Njërë gënjeshtërës prapë, po kjo të më preki me dorë për mua tani është është e rëndë. Është. Sepse unë atë skenë e shofë edhe në ëndër. Modele edhe në ëndër. Ju keni dy djem. Fëmijët tuaj do rriten. Pyetjen e kam për të dy. Po. Dhe do ta mësojnë historinë. Edhe sikur mos doni ju t'i tregoni. Fëmijët janë aq të zgjuar sa që kuptojnë çdo dinamik mes prindërve. Më besoni. Çfarë do thon ata? Bledi. Çfarë do thon ata për ty? Gjithçka mund të thon. Gjithçka. Çfarë do thon ata për ty? Maj Linda. Gjëja e parë do thon pse e ke fal. Nuk e thonë vetëm të mjetë, e thotë qdo fëmijë në fundit. Do thotë pëse i ja akoma me babin. Pra nuk do thonë faleminderit që ndonjë me neve, që ndonjë me babin prej nesh. Shiko, historia juaj është shumë komplekse, unë mendoj që juve të dy ju duhet shumë kohë të bisedoni me njëri tjetrin, të flisni me njëri tjetrin, të ndërtoni gjërat shumë nga dalë.
Gjykoj që ndoshta Bledi, unë nuk e di se nga të vjen, nga të buron ty, inati, mlefi, urrejtja, po ndoshta ke nevojë për ndihmë edhe ti, mund të kesh problemet e tua psikologjike, ke nevojë për terapi, nuk është turp të kërkosh ndihmë kur e ndjen që je keq. Nuk mund të shfrysh mbi personin që do, nuk mundesh. Është vërtet. Qoftë kjo gruaja, qofshin këta fëmijët, thuna është e patolerueshme. Unë nuk e di se çfarë do bëj kjo grua me ty, por dua që në momentin e parë që do të ndihesh e kërcënuar, të lutem, të telefonosh, të kërkosh ndihmë. Mos i mbash për brenda. Çfarë do bësh? Unë thashë Arbana, unë ja kam dhënë atij një mundësi. Përderi sa jam akoma me të sot, jetojmë bashk, a je ka një mundësi, a je ta një atë mundësi, duhet ta shfrytëzoj, që unë ta falë plotësisht. A mund t'i premtosh sa gruaj në televizion kombëtar Bledi që nuk do t'a dhunosh më kur? Këtë ja kam premtuar me kohë dhe ja premtoj akoma dhe këtu. Për para miliona shqiptarve. Për para gjithve. Që fëse je burë. Para gjithve, normal. Mundohem të jemi burë që burë është. U këtë zdoj për ka si fije floku me, për sa tjetë me mua. Në falë Albana, nuk dojë për këtë fije floku, jo për të ledhatuar, normal që dojë për këtë fije floku. Ma mërë mundja që do të ledhatosh, minimumi është të ledhatosh. Por për gjëra tjera së bajt fjarë që, unë e... Ajo vërtet ka vojtur shumë, edhe unë e këte, por edhe unë jo që nuk kam vojtur pak, kam vojtur edhe kuma më shumë unë nga gabimet e mija, që i fërnjë e fjalla. Pa tjetër, unë besoj që edhe një njëri dhunë shumë ka vojtit e veta dhe prendaj zjedhë që në një forma por një tjetër t'i shfryt dikuj tjetër, po ajo s'ka asë një faj. Nuk është dhuna përgjigja. Gjitha e në fajt e mija dhe... Nuk është dhuna përgjigja. Malinda, do që ta heqë ekranin? Çfarë do bësh? Po. Po, e heqë. Do të marrë në telefon. Do të marrë në telefon vazhdimisht. Faleminderit. Shpresoj që gjërat të shkojnë sa më mirë për ty në jetën tënde. Çfarë do që ti vendosësh për jetën tënde? Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Thank you.